Një nga problemet më të mëdha që ka opozita është si të çojë njerëzit të votojnë. Pra, sepse për të çuar njerëzit për të votuar, duhet të krijohet frymë politike për ndryshimin, por nuk mund ta bësh këtë frymë ndryshimi me Sali Berishën, që është i njëjti politikan i vitit 1992 dhe është i kufizuar në shtëpi, izoluar për shkak të hetimeve të SPAK-ut dhe i dëmkosur në nivelin ndërkombëtar nga Britania e Madhe dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, është një figurë toksike që helmon të gjithë opozitën dhe është pamundur që ata të krijojnë frymë për të fituar zgjedhjet. Fatkesisht, kjo është situata dhe ata po bëjnë përpjekje për ta ndryshuar. Përkundrazi, ndryshimet në kodin e ri zgjedhor tregoi që një herë tjetër që këta deputet duan të mbeten deputet pavarësisht se kush do të jetë në qeveri. Pra, halli i tyre ishte të bëheshin deputet përmes pëlqimit të besnikërisë që kanë ndaj Sali Berishës, Cili Ermetës, Lulzim Bashës apo Fatmir Mediut, nuk e di emrat të tjerë, por ata nuk duan listat e hapura që mund të ishte një, se them, një shtys që qytetarët të shkonin në zgjedhje, në votime për të votuar kandidatin e tyre. Ata e mbyllën listën, rinovuan kontratën e 2008-s, pra kryetarokracinë, duke të motivuar qytetarët. Qytetarët nuk kanë ndonjë arsye të shkojnë në votime kur listën ta bën kryetari i partisë sipas interesave të familjes, interesave të biznesit apo shkallës së besnikërisë ndaj leadershipit. Një person që flet kundër leadershipit të partisë sepse ashtu e mendon, ka dhe argumenta, është në të drejtën e tij, ka shumë pak shanse të jetë deputet sepse nuk ka pëlqimin e kryetarit. Këta e bën në mënyrë të tillë për të demotivuar qytetarët dhe këta kanë bërë atentat politik ndaj vetes tyre, pra auto-atentat në opozit. Dhe mendoj që në këto 8 muaj që kanë mbetur nga zgjedhjet e 2025-s, duhet shumë punë, duhet një jetë tjetër që të çojë njerëzit në votime. Por kështu siç janë dhe siç e kanë nisur sesionin e ri parlamentar, do të thotë që do shkojnë zvarr drejt zgjedhjeve. Sepse ka dhe një fakt, pavarësisht se zoti Berisha është non-grata, deputetët kanë njohur zotin Berisha, janë rikthyer pothuajse të gjithë në selinë e Partisë Demokratike, aty ku është Devula. Po, ne e dim që elektorati shqiptar është sensibël edhe ndaj komunitetit ndërkombëtar. Pra, nëse komuniteti ndërkombëtar ty ta ka bërë të qartë që nuk mund të vish në qeverisje, ata nuk mund të prokrajnë një filozofi politike dhe akuzat që kanë bërë shpallur në ngrata, pra minim të demokracisë, minim të drejtësisë, korrupsion masiv, ti nuk mund të nxjerrësh atë kandidat apo atë frontman për në zgjedhje. Cili është investimi më madhor i ndërkombëtarëve në vendin tonë? Janë dy gjëra: stabiliteti dhe reforma në drejtësi. Në fakt, stabiliteti dhe reforma në drejtësi janë dy pilastrat, shtyllat që goditen më shumë nga opozita. Pra, ditën e djeshme ka pasur një mbledhje në PD kur është folur për destabilitet. Akuzohet në mënyrë të flagrante Altin Dumani dhe SPAK-u si organizatë terroriste. Pra, kjo është kundër prodhuese, nuk është e dobishme për Partinë Demokratike, nuk është e dobishme për qytetarët dhe nuk është e dobishme për ndërkombëtarët. Këta nuk mund të sillen sikur janë në Korenë e Veriut dhe mos të dëgjojnë çfarë thonë miqtë e Shqipërisë këtyre njerëzve, sepse këta për vete e kanë këtë hapësirën për të jetuar në luks apo për të jetuar mirë apo por qytetarët e kanë ulur kokën, nuk gëzojnë dhe kanë shumë probleme pavarësisht asaj që thotë qeveria me turizma dhe me investime strategjike. Lita, unë të falenderoj për kohën dhe për këtë analizë. Ishte kënaqësi, do të jemi edhe herë të tjera. Ditë të mbarë dhe faleminderit. Faleminderit ju. Faleminderit. Ishim me analistin Lavdrim Lita në këtë analizë Skype drejt për së drejti në ekranin e Report Televizion.